kërkuar nga presidenti shpërndarjen e kuvendit dhe dorëheqjen e kryetarit të bashkisë. Mendoni që është e realizueshme kjo? Të them të drejtën, janë gjëra që nuk më takojnë mua ti vendos, por unë si qytetar këtë të drejtë e kam ta kërkoj. Sepse të gjithë dim që ky kuvend është i paligjshëm. Është i paligjshëm përderisa nuk ka numrin e duhur. Për të mos folur pastaj edhe për zgjedhjet që janë bërë me vota të vjedhura, dhe këtu ka përgjime, ka të gjitha, dhe mua më duket në një vend normal, një qeveri duhet kishte dhënë dorëheqje të paktën 10 herë me gjithë skandalet që kanë plasur këtu, me një parlament të këtij lloji ku ka njerëz që kanë kryer që kanë vepra penale, domethënë unë nuk e di se në vend tjetër të Europës do të qëndronte në këmbë një parlament ose një qeveri e këtij lloji kur zbulohet një afer korruptive që një ku e dun çka qen ai që kishte firmosur për atë Delaware-in, që ishte një sportelist hoteli, siç thon, nuk gjendet, e kupton, edhe absurdi më i madh, askujt nuk i hyn gjëmbër në këmbë. Kjo në një vend normal nuk mund të ndodhte. Po ashtu mund të themi edhe për kryetarin e bashkisë. Kryetari i bashkisë për shembull është zgjedhur me 10% të qytetarëve. Si mundet, domethënë, sepse shpesh dëgjoj këtu, po mirë, ata erdhën, ata unë duhet të gëzoj. Jo, nuk është kështu. Demokracia ka dhe rregullat e veta, vërtet duhen bërë zgjedhje, po duhen bërë zgjedhje, jo votime. Këto votime ne kemi provuar në vitet që shkuan, dhe ky nuk të jep legitimitetin, edhe në qofë se je i zgjedhur, që ti të vendosësh si padroni i këti vëndi, të prishësh dhe të shkatrosh, ashtu si të dojë qefi ty. Në këtë aspekt, ne jemi absolutisht kundër.